Μος πάντε σε ουαρόβε. Εδε ο. Ωιο του Έχεις κοριολάνος εις Σιπρίς, να κεμί τα δρέι τα θέμι κεντρώ. Ιω, μος παντές εις Σιπρία εις τσιφλίκου τάντ. Περπαρά το δέοτ, τι δε νικίντ ζωτρίνσι του, γιαν ζέρο. Κουσίδι. Νι Σιπτάρ. Να πάρεις βάχτε κεντρώβε. Μίρθε να έρδε. И даш воравни. Попули шиптар, погазон сот ме ардиен туа и шандоше мир, не ме мавезен то. Мир се наерде у авнир с теми. И усарет шпирти атюре ки кан рын дешмор пр ката дзе. И атюре ки кеми нёгур, да и атюре ки кеми дьюар. Мир се наерде о шок и дашур. Нерни пра уримете популит, бекиметет во бекдве, уратате приндрве, ле приримете мичве. Комби шиптаре катанит хапу руга не лирис, ќе е курорзој ме 1912, ле ќе е важдој на конгреси не лушњес. А јо ќе бере ти авни на Париз, герој паќе на истористом. Jam krenar, që ndodhemi dis djalëris vlënjate. Nuk bëra gjë tjetër veç detyrës që më takonte, e që do ta bënte çdo shqiptar. Një baklavaqe. Ah, sa më ka marrë mali. Desha ti tërgoja një dy copë dhe ati avokatit tëndë në Paris. Ati, dëmonziut. E mirë, ku vem baklava deri në Paris? U, po kur vajtën të rato telegrame, si nuk vete baklavaja. E vori nëna dhe atë me njerës e shtëpisë. Kjo është e nusës, në zbukuroj shtëpinë. Kjo është e fezos, dhe kjo... E ati, dëmonziut. Si qysh të mbrojti, ta dëgjojnë në me veshtesaj.
Σφομπότα χακουντόνι ερστεντέρσιμναν. Αι εκουπτώ εγγύθι ιστορήν τόν. Ιστορήν βίρ. Αρίτε βάλτια τρεγόστερ ιστορήν τόν. Se si dhe ujtë e maleve, është i rëshit beut. I tërgova se kjo li bëhov. Kanë zira më visa aqë të mira, sa i përmënd me nderime dhe bajroni. Po, birë. Në botë ka njërës të mirë. Ata rritën të njohin se mërën tënde. Në zemër fshien shumë gjëra. Ja, edhe gjonën a zemërën tënde. Gjithë një larkë, birë. Gjithë një larkë. Kur nisa të dola me qetën e qeqës, ti ishe i vogël, dhe i nuk të mbajti. Me ishe shumë i vogël, birë. Tre corone, Paris. Mike, nuk të mblodha dot. Mori mali për bustjeshjen tënde. Flitani, se i lodhur, mi e kapitur. Natën e mirë. Moyos
Duke qëlluar mbi avni rustimin, menduan të bëjmë provën e fundit dhe të marrin vesh në kishte ose jo shpirt ndërgjegja shqiptarit. Ora e provës erdi. Në këtë minut, vrasësi i ti rri në palat dhe fërkon duart me gjakun e avniut dhe përgatit me të huajt planet të tjera për të shkatëruar Shqipërin. Pra, a ishtë dënuar prej në gjegjës komtare me vdekje? Jo, palari, jo, moj pati, jo, moj jo, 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 të pashun e qëllove Parka deti që rënkon edhe brigjet që more gjëmojnë qëfar ka mali që ushton zërin të navni more Ti zemra avniut. Plumbi, plumbombe te partrallar. Shqipëri sëhakun ja ke mar. Avni bir. Shqipërin të presim të thua shi fjall e kam amanet tja dërzoj njerit nga jume.